zjarrt I dhuron Luizit orën luksoze Rolex gjatë performancës. Prej ditësh Luiz Ejlli ndodhet në një tur koncertesh në dhe mbrëmjesh muzikore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje ai po performon përpara një publiku të madh në numër dhe mosha të ndryshëm. Në videot e shpërndarë në rrjetet sociale shohim dhe të pranishëm ka fëmijë të moshuar që shohin nga afër performancat e tij. Veç parave të hedhura në skenë dikush u kujdes që t'i bëjë një dhuratë shumë luksoze artistit. Në një prej koncerteve, një fansi pranishëm heq orën e tij Rolex nga dora për t'ia dhuruar Luizit, I cili në fillim insiston që t'ia kthejë dhe të mos e mbajë. E megjithatë fansi nuk është I sigurt nëse dëshironte ta mbante sërish apo jo, por ai ka dashur ta ketë dhuratën e tij për Luizin.